inne i Rob, vešam srce, nošta, kot, nošta, nošta e kolon, druni publik, finalist, por, kot, krejt kot, krejt kot. Për të zëtë, nuk di si reagoj, e di sa do bërta së vitë. I bjen në shku direkt nga dita 115, ditë 133, po. Mi i që më thejë se të fusë smajt atapët e vejtë. Sha, thua, më po. Ja, i di sa të me thonë me kalu direkt 18 ditë, po. Fil, nga 15 në 33. Sa së data, 18? Po. Po, dita 115, po, me kalu nga dita 115, ditë 133, fil, me me i votim. Ja, ja, të le votim. Si ke loja mos u nxe. Po. Tak, të bje zari, kada. Qaj e në shpi, direkt. Po, po. Kada e zët kutia. Zët kutia, mra. E ishte pra të dashtën shikues, teleshikues, mjekës e tana, keni në dorë me nërshu jo lojen, po dhe jetën të eme. Thjesht me një mesaj. Që të flejtë sa në gjunë. Direkt nga këtu, me më qunë me 6 maj. Ne jo martë bënja. Bojeni. Bojeni mërë bojeni. Dica ju garantoj. Edhe ju t'vit. Ju betohem si do mbahet shumë ma shumë qefi mu se sa ju. Kjo është fakt për zotën. Nuk e di që është sa dëshirë. Nuk e di sa dëshirë keni ju, po është mi u rajt, mi u thonë që është për qef t'uj. është mu mbahet qefi letë herë ma shumë se ju. O që du finalistin? Du me ikme në finale, mo. Edhe i presa t'jo, ma thonë. Këtë nejë dhe ti këtë cefi, jam finale, këtu jam nuk përzije me ju. Material që mjapin mu, me medojnë finale unë, material që mjapin mu për ata njerës, për mu marrë me këta. Unë filloj direkt sa të bëhan finale, që njëm ku shjeti mu. Së njëm. Në më pani, njëm. Në të pëshëm takojme mas x ditë. Jo, dhe vazhdoj herë. Ta shesë. Këtë puni herë. Së plasë dhëtë. Së plasë dhëtë se nofta si e ti nivelli. Aty ja thëmë me plët kuptimin e fjallës, kokat i hëngëshin njëri tjetëri, për më ardhër aty, kokat i hëngëshin. Unë për jo presë. Kur të vini aty flasit. O jam këshu për ata, si të super marja, jam i bosi, i dragonja, kuptan që i presë aty. Kaj dhërët me kalu të anë ata kërpurda, të këtë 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 k Besa dhe i ku kjoja o eliminu për...